të ministrit aktual, zotit Faton Pesi, i cili shkruan kështu. A e dini që në vitin 2017, Ministria e Bujqësisë ka paditur zonën Fahrie e Hoti përkatësisht kooperatën bujqësore Krusha dhe i ka kërkuar kthimin e 17.800 eurove që i kishin fituar, si grant. Media kemi pasur edhe në vitin 2017, por në lajm nuk kemi parë asnjëherë. Për rikujtim, në vitin 2017 qeverisnin bashkë LDK dhe PDK. Kryeministri ishte Isa Mustafa, ministri i bujqësisë ishte Memli Krasniqi. A ka ndodhur kjo situatë? A ka të vërtetë këtu? Çfarë thot zoti Peci, cili është komentuar me që zonja Hoti ka qenë aktive dhe dje ka dalë në një konferencë për media ku ka akuzuar direkt. Por apo në zot turp, me i bo pjesë diskursit politik gratë e Krushës. Bash marrë është. Me i përfshi, ama për heq bre heq, së dasht heq. Me i përfshi në diskursin politik, publik. Unë do me donë, s'kisha pas dëshirë me diskutu. Përveç që ka mu i mjë donë respekt. E mjë një mu na i sen, na mirë më shme full për ato gra. Ato jënë dërgjegja jonë. Unë kom respekt jetësur, i njoh mirë. Unë edhe familjen e kom aty afërt nga ana e dajve. Unë i njoh mirë. Ja u di sfidat, ja u di vujtjet. Jënë shturje e mbjetesës titanike. Jënë dërgjegja e shqiptarëve të Kosovës. Edhe hiç brez duhet me folë për to, që s'mun është mjën i mu, veç shuj, më su merë, se është turp. A ka të vërtit këtë që atë? Përgjigjen ja ka dhonë, mas mirë të Zoja Hoti. Që më vjen keq që s'ka dalë në konferenca për shtyp, unë se këmë bon konferenca për shtyp, edhe kur ka pas sukseset të jashtëzakonshme me produktet e saj, edhe kur ka pas grante të jashtëzakonshme, shumë atë nojës që ja kemi dhonë nasi shtetë, prej bashkimit evropian, e që s'ka dalë as kur ka pas suksesin jashtëzakonshëm të filmit Zgjuaj, që është një film që kushdo që e ka po, jo vetë shqiptarët, po ku do mbut, ma mërmenja që e shojnë Kosovën ryshe edhe vujtjen e popullit tonë e kanë kuptu ma mirë. E tash me apru punën me dalë, me demantu, s'kisha pas qef më konë në atë likur kur. Kur s'kisha pas qef më konë në atë likur? Ideja është... Mos t'i përfshim, është gjëna... A ka të vërtet këtu që farë thotë? O, është gjëna bre me përfshim, ka full Zoja Hoti burë. Pa. Ka full Zoja Hoti. Unë, po, ka 100 grante, qërë, një sen me ditë. Pe ditës që ka në hi, qeveria e vendosës, herën e parë, në 2020, nuk kanë lanë një letër të një ish ministrit, kush do qoftë, edhe të mijat, në mbujtësi e në kulturë. Pa e hetuar? Pa i këqyrë një ka një. Dhe këto për të thëmë 100%. Le dalën e të më hojnë, unë një tregoj edhe mesajët cilat i kanë marë pej kryministit e pej ish sefa fëstafi ti, edhe zavens kryministat. Ta është i ko që në largu për vendosës që i din këto detaje. A më bash se cilin vendim, se cilin nënshkrim, se cilin lëshkëres, në e kanë këqyrë, në e kanë hetu, a më nëne që me pas pas minimumin e kështë përdorimit së në këshin cërë dhe i tasha, me konferenca për shtyp. Me konferenca për shtyp, jo mu, se cilit. Së pa mërë menja që këshin kursuje. Absolutisht, dhe ta keni qartë, kanë kalu 5 vjetë, këtu e në hajgarë lësë që tashë. Pytja këtu është, pse duhet me marë deputetja që u dhe heqë komisionin për bujqësi 200.000 euro në familje.